Shoqeta Kinematografike Lumière me president regjizorin e mirënjohur Kujtim Çashku ka organizuar sot në ambientet e Kinostudios një takim me pjesëmarrjen e Ministrit të Kulturës, Rinisë dhe Sporteve Zotit Luan Rama dhe të Zotit Monfort, drejtori i kinemas dhe i koperimit audiovizual në Ministrinë e Jashtme franceze. Nuk kanë munguar në këtë takim edhe mjaft aktorë, regjizorë dhe personalitete të tjerë të kinematografisë shqiptare. Qëllimi i tij ishte njohja e këtyre të ftuarve me projektin për rivënje në punë të ambienteve të kësaj kinostudioje. Sipas Zotit Çashku, tre do të jenë pjesët kryesore të godinës që do të rivihen në funksionim me qëllim forcimin e kinematografisë shqiptare. Shkolla e filmit dhe multimedias e quajtur Marubi. Dhe pra shkolla e filmit dhe multimedias do të jetë shkolla Marubi që ne po mendojmë që ta krijojmë bashkarisht me Francën, sepse partneri kryesor i kësaj shkolle do të jenë nga Franca, por në të njëjtën kohë kredi hapur dhe me vende të tjera europiane për ta ngritur të shkollë bashkarisht. Pjesa e mesit do të ketë bëjë me Film Forumin, do të thënë që do të thotë që shfrytëzimi i gjithë patrimonit europian të filmit. Dhe në të njëjtën kohë, një pjesë e tretë, një kolonë e tretë do të jetë Opus Klubi i të rinjve, ku do të mendohet që të krijohen kontakte kulturore për të rinjtë jo vetëm në Shqipëri, më gjërë në Europën e Jugut dhe pse jo më gjërë akoma në Europë në tërsi. Ky projekt do të jetë me dy faza, një afat shkurtër dhe një afat gjatë. Faza afat shkurtër do të jetë 3-vjeçare dhe do të shënojë fillimin e realizimit të projektit me një buxhet fillestar prej 300.000 dollarësh dhe më pas do të jetë faza afat gjatë 10-vjeçare që do të shënojë edhe realizimin e plotë të tij.